gjykatës kushtetuese, duke mos e konsideruar të drejtë vendimin e gjykatës kushtetuese. Këtu kemi një mbivendosje të dy autoriteteve. Një autoriteti që është teknik, i posaçëm, dhe një autoriteti që është instanca më e lartë në vend sa i takon vendimarrjes. Sepse SPAK-u dhe pretendimi i SPAK-ut është që nëse zonja Balluku dhe funksionarët e tjerë do të lihen në detyrë, kanë mundësinë që të ndryshojnë apo të tjetërsojnë provat. Dhe duke e patur këtë liri, atëherë sipas të SPAK-ut do të jetë mundur që pastaj gjykimi të mos jetë më aq i drejtë sa që pretendohet. Dhe prandaj është kërkuar që heqja nga parlamenti, heqja një farë mënyrë të drejtës për të ushtruar profesionin e saj, do ta bënte më të lehtë pastaj edhe punën e SPAK-ut. Por gjykoj që SPAK-u që është futur në këtë rrugë dhe ka persistencën diku do të arrijë me këtë aksion. Nuk mendoj se do të hiqet dorë apo do të ketë një tërheqje nga struktura e posaçme. Duke qenë se misioni i strukturës posaçme është të hetojë çështje që drejtësia nuk arrin dot t'i kapi, dhe prandaj ka qenë edhe preokupimi i SPAK-ut për faktin që sot në Shqipëri ka ndikime në drejtësi, qoftë nga politika apo qoftë edhe nga krimi organizuar. Kështu që në një farë mënyrë kërkesa për heqjen e imunitetit të zonjës Balluku bën sens në kuadër të asaj që dhe mënyrës se si po funksionon SPAK-u sot, por tregon që dhe zoti Braho do të tregojë një dorë të fortë e sa i takon edhe funksionimit dhe strategjisë që do të ndjeki ai si pasues i zotit Dumanis. Duhet thënë që edhe zoti Dumani ka qenë një dorë e fortë, por si pasojë e implikimeve dhe ndikimeve të jashtme nuk ka arritur dot t'i çojë deri në fund të çështje për të cilat ai është në një farë mënyrë ka ndjekur edhe është prononcuar. E qartë, Arsita, nga ana tjetër, Kuvendi ju ka shpërndar 10 anëtarëve të Këshillit vetëm kërkesën e prokurorisë, por jo provat mbështetëse që ndodhen në një USB, pra si SPAK i ka dorëzuar me argumentin se prokuroria e posaçme ka kërkuar që këto informacione të ngelen sekret dhe të ndalohet publikimi i tyre. Dhe pyetja lind nëse jemi tashmë përballë një procedure normale, institucionale apo një situate që ndoshta ngre dhe dyshime për presione politike, dhe nga ana tjetër si lexon ti edhe faktin që Kuvendi po shpërndan vetëm kërkesën, por jo provat, pra mund të jetë një mbrojtje e sekretit hetimor apo një kufizim i qëllimshëm i informacionit. Po mund të jetë dhe një mbrojtje e sekretit hetimor. Do të thënë nga aspekti ligjor, patjetër që kjo mund të jetë thjesht ligjore dhe jo politike. Jo detyrimisht është çdo gjë e afektuar dhe e ndikuar nga si vendimarrje politike apo ndikim, po themi, politik sa i takon çështjes. Mund të jetë edhe kaq e thjesht që mbase është pjesë e sekretit hetimor dhe nuk duan që të afektohet nga kjo gjë. Por duhet parë më thellë nëse në bazë ligjore, pra në farë mënyrë kjo kërkon, ruajtja e sekretit hetimor kërkon mos shëndarjen e USB-s me të dhënat, apo thjesht po bëhet për të mos ekspozuar çështjen. Kështu që jemi tek ky dualiteti, jemi tek fija e hollë që ndan në drejtësinë nga politika, dhe për publikun, për të qenë të qartë, publikut nuk i intereson ndarja mes politikës dhe drejtësisë këtu në këtë pikë. Publikut i intereson që këtu ne të kemi dhe të vendoset drejtësia mbi një farë mënyre shpërdorimin apo jo të detyrës që këta funksionarë të lartë kanë bërë apo nuk kanë bërë në bazë të asaj që publiku i ka besuar. Sepse dhe këtu dalim tek diskutimi mes pozicionit si deputet dhe pozicionit si ekzekutiv. Nga ku patëm një diskutim të gjerë nëse a është e drejtë që të kërkohet pezullimi nga detyra për funksione ekzekutive. Po patjetër që funksionet ekzekutive përfaqësojnë popullin, janë të deleguara nga autoriteti më i lartë në bazë të ligjit dhe të kushtetutës, që është kryeministri, pavarësisht se këta e kanë cilësuar si emërim. Pra kur ti merr një funksion ekzekutiv, cilësohet si emërim nga kryeministri, po më mirë është me vërtet emërim ajo, por çështja është që emërimi nuk është i pabazuar në ligj apo në kushtetutë.
Është emërim i bazuar në baza ligjore dhe bazat ligjore automatikisht përfaqësojnë vullnetin e popullit, vullnetin e publikut. Nuk janë bazat ligjore të tilla që ti vendos thjesht me vullnetin tënd për këta individ. Për këta individ përfaqësojnë të drejtën publike dhe duke përfaqësuar të drejtën publike, patjetër që do të gjykohen edhe mbi rolet ekzekutive, se duke i quajtur që ne mund t'i pezullojmë vetëm nga rolet legjislative, që janë në një farë mënyrë votbesuar nga publiku, ne i heqim atyre përgjegjësinë nga funksionet ekzekutive. Jo, ata kanë të drejtë dhe kanë në një farë mënyrë edhe detyrimin të japin llogari për funksionet ekzekutive që ata kanë mbajtur, qofshin këto të emëruara nga kryeministri apo të votbesuara nga publiku apo nga strukturat e partive. Kështu që jemi në pikën që çdo funksion ka rëndësi dhe çdo funksion patjetër duhet ketë llogaridhënie dhe nuk ka pse të ketë ndarje ekzekutive, legjislative sa i takon çështjes politike. Pra jemi tek çështja politike, jo tek ajo legale. Kështu që publikut nuk I intereson edhe aq shumë dhe nuk futet në të thella të kuptojë ndarjen mes procedurale, mes legales dhe politikes. Por atyre ju intereson që këtu të vendoset drejtësi dhe të kuptojmë nëse ka patur korrupsion, nëse ka patur shpërdorim detyre dhe ku kanë shkuar paratë e shqiptarëve dhe fondet e shqiptarëve. Dhe kjo pikë jemi. Nëse do të shikojmë dhe ne të vendosim drejtësi për të mirën publike. Mirë, Arsita, ndjekim se çfarë ka deklaruar ditën e dielshme kreu I Partisë Demokratike Sali Berisha dhe rikthehemi. Kreu I Partisë Demokratike Sali Berisha ka zhvilluar një konferencë për mediat ku është shprehur me akuza ndaj qeverisë Rama. Gjatë fjalës së tij Berisha ritheksoi se pas komunikimit të aktë akuzës, Balluku shkoi direkte në kryeministri dhe sipas kreut të Partisë Demokratike ka kërcënuar qartë dhe se I ka thënë Ramës, do të marrë me vete. E mori për krahu të nesërmen në selinë e Partisë Socialiste, mblodhi gjithë qeverinë dhe kryesisë dhe me tonet më kërcënuese u tha se cili do që të flasë do ta marrë me vete. Dhe Rama I palosu, tha që skapi është kundra Partisë Socialiste, Lubia nuk ka bërë asgjë, gjithë problemi është tek unë. Berisha po ashtu ka bërë me dije se kryeparlamentari Niko Peleshi ka mbyllur në kasafort provat e dorëzuara nga SPAK për heqjen e mandatit dhe arrestimin e Belinda Ballukut, duke mos u bërë me dije anëtarëve të Këshillit të Mandateve. Kjo që po bën Edi Rama, mban erë si një lloj grushti shteti, sepse marrja ose bllokimi I pushtetit drejtësisë, marrja mbi sipër e pushtetit drejtësisë, shënon në vetvete grusht shteti brenda shtetit. Ne po e ndjekim, por në mënyrë absolute do I përgjigjemi me të gjithë forcën tonë. Drejtësia nuk mund të pengohet. Mirë, Arsita, a kemi të bëjmë tashmë me akuza politike pa prova, apo Berisha po paralajmëron edhe një skenar të fshehur që ka ndodhur brenda qeverisë, dhe nëse janë akuza të vërteta, a kemi të bëjmë me një krizë të brendshme serioze në qeverinë Rama? Po tani, akuzat në përgjithësi të ngritura nga lideri I Partisë Demokratike nuk është se kanë qenë gjitha të bazuara. Domethënë, mbaj mend edhe ndoshta edhe retorikë, ndoshta edhe shpërndarje të fotove me inteligjencë artificiale, që pastaj u fshin, domethënë retorikë të vazhdueshme që kanë ngelur vetëm në kuadrin e retorikës. Sulm jo vetëm ndaj çështjeve me rëndësi, por sulm edhe ndaj aksioneve politike, qoftë edhe vetë brenda Partisë Demokratike, por edhe jashtë, sa I takon edhe lëvizjeve të reja. Kështu që jemi në pikën që nuk është se të gjithë akuzat e ngritura nga opozita apo nga lideri I saj duhen marrë seriozisht 100%, sa I takon edhe mënyrës se si artikulohet edhe flitet. Unë gjykoj që ajo që duhet marrë më së shumti seriozisht është që partitë politike që mendojnë se kanë akuza dhe fakte për çështje të caktuara të drejtohen prokurorisë, të shkojnë me një farë mënyre të shkojnë dhe t'i bëjnë të rregullta këto qoftë në prokurorinë e posaçme apo aty ku duhet ngritur akti akuzës. Kështu që jemi tek pika që nuk mund të flasim në bazë të retorikës opozitës. Nuk jemi tek kjo, sepse nuk e dim në një farë mënyre sot se në çfarë pozicion ndodhet vetë opozita. Do thënë, ne shikojmë vendime edhe vendime kontradiktore dhe qasje kontradiktore shpeshherë edhe nga vetë opozita për mënyrën se si qaset ajo ndaj qeverisjes edhe ndaj vetë vendimeve të qeverisë.
Dhe nuk e dim nëse është plotësisht opozitare, apo pra, është si çështja e vendimit për reformën zgjedhore dhe administrative territoriale, do të thënë që u gjykua pak a shumë që të vrasim natën edhe të qajmë ditën, në sensin që këtej akuzonin, këtej pastaj ulën në një tavolinë për ta negociuar. Është si çështja e avokatit popullit, që këtej e gjykuan edhe nxorën kandidatët respektiv dhe pastaj doli që ishin votuar nga vetë antarët dhe pjesëtarët në mënyrë jo të unifikuar se i takon kandidatëve të vetë, më kupton? Por nga ana tjetër dolën të unifikuar për avokatin e popullit. Kështu që jemi tek pika që vetë opozita nuk është e qartë për edhe si pasojë e fragmentarizmit, por edhe si rrjedhoje e mënyrës se si po bëhet sot opozitë. Dhe nuk zgjojnë më atë besueshmëri që mbase për çështje kaq të rëndësishme ne ti varim shpresat edhe të mbajmë si de facto, domethënë retorikën e antarëve, zyrtarëve apo daljet për shtyp të opozitës. Por ajo që neve na intereson është çfarë raportesh, çfarë vendimesh dhe çfarë roli dhe si del qasja e SPAK-ut për çështjet në fjalë. Faktet e vetme, të dhënat e vetme, të besueshme, për mendimin tim dhe për ta gjykuar çështjen ka krizë apo nuk ka krizë, është për të parë se si qaset SPAK-u dhe BKH-ja që janë dy instanca nga kur dhe publiku shqiptar ka treguar që ka dhe besueshmërinë më të lartë. Dhe nuk mund të flasim për krizë qeverisje apo institucionale, por e dim që sot nuk kemi një alternativë konsoliduar, ne e dim që Bashkimi Evropian nuk don destabilitet sa i takon qeverisjes dhe vetë politikës, dhe nga ku ne e dim që vendet e tjera që kanë aderuar për NB